Kryeministri Berisha deklaroi sërish se nuk do të ketë rritje të taksave për të pasurit, siç ka parashikuar në programin e saj politik Partia Socialiste. Zoti Berisha e konsideroi të dështuar projektin e së majtës për taksa progresive dhe pa mbështetjen e elektorat, teksa vizitoi panairin e agrobiznesit organizuar në komunën Petrel të Tiranës. Jo vetëm që s'do rrit taksat siç kërkojnë Zoti Rama në një urrejtje të arkaike ndaj të pasurve, problemet e varfris në sistem në liris nuk zgjidhen kur, duke luftuar të mkëmurit. Po kjo kohë ka prenduar, nuk kthehet më, merru me kujtimet tua. Në emër të qeverisë shqiptare i premtoi dyfishimin e investimeve për fermerët, duke rikthyer ide sa arrorve e frutorve. Të 10 fishojmë, të 100 fishojmë drurt frutor në këtë vend. Kryeministri vizitoi çdo tent ku ishin prezantuar prodhimet e zonës përreth Tiranës, ku veçoi gatimet tradicionale. Mund të gjindet në një paket gastronomike me mirë se kjo, më thoni. Shega e kësaj zonë është ka shega të më të mirë. Jo presim sa të vini në rësot, në kalderoni me kasë. Do të vini ditë tjetër se të sot më duhet të njëse vjashti. Nërsa Edi Rama në reagimin e ti në faqen zyrtare Twitter, fillimisht ishte drejtuar me një pyetje kryeministit Berisha. Për cilët të pasur e ke fjallin Sali, për 99% të tyre që po i mbyt, apo për 1% që po i majmë? Të gjithë do të paguajnë sa u takon. Ndërsa në reagimin e dytë brenda 2 minutash, Zoti Rama shprehet. 95% e shqiptarve do të paguajnë më pak, ndërsa biznesmenet do të shpëtojnë nga kthetrat e bizneseve të pushtetit.